Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Ju kujtojmë se ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio. Fillojmë me lajmet. Numri i vdekjeve në mbar botën si pasojë e COVID-19 ka arritur në rreth 403.000 që prej fillimit të shpërthimit të virusit, ndërsa numri i infektuarve nga koronavirusi është më shumë se 7 milion. Shtetet e Bashkuara mbeten vendin me numrin më të madh të vdekjeve, mbi 110.000. Shtetet e Bashkuara kanë gjithashtu dhe numrin më të madh të rasteve të konfirmuara, rreth 2 milion, pasuar nga Brazili me rreth 1/3 e këtij numri, Rusia dhe Britania, që renditen më pas. Një lajm i mirë vjen nga Zelanda e Re, ku njoftuat hënën se vendi kishte eliminuar infeksionet e reja me koronavirus. Zelanda e Re ka vendosur të heqë shumicën e kufizimeve të mbetura, por do të vazhdojë të mbajë të mbyllura kufijtë e vendit. Ndërkohë në Shtetet e Bashkuara, autoritetet po u kërkojnë pjesëmarrësve në protesta lidhur me vdekjen e George Floyd që testohen ndaj COVID-19 pas më shumë se një javë demonstratash dhe mashimesh shumë pranë njëri tjetrit. Guvernatori i New Yorkut Andrew Cuomo theksoi nevojën për kryerjen e testeve, duke shtuar se shteti po hap 15 qendra të reja testimi. Ai u kërkoi banorëve të shtetit të mos rrezikojnë. Thirrje të ngjashme lidhur me nevojën për të kryer testime kanë ardhur nga drejtues shtetesh dhe qytetesh si Atlanta, San Francisco dhe Seattle. Sot në New York, rreth 400.000 vetë janë rikthyer në punë, ndërsa qyteti më i madh i vendit ka nisur fazën e parë të rihapjes. Shumë prej tyre kanë përdorur metron për herë të parë pas rreth 3 muajsh. Punëtorët e ndërtimit dhe ata që punojnë në fabrika, magazina tregtimit me shumicë apo në dyqane me pakicë janë kthyer në punë, por me mira restorantet qytetit do të vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllura të paktën edhe për pjesën tjetër të muajit. Ndërsa zyrtarët e qytetit të New Yorkut duken mjaft të sigurt për të nisur rihapjen, Departamenti i Shëndetit në Florida njoftoi 1180 raste të reja me koronavirus të dielën, duke thënë se kjo ishte dita e 5 me radhë që numri i rasteve të reja të kalon të 1000 vetët. Ekspertët në Florida thonë se njerëzit nuk po i kushtojnë vëmendje distancimit fizik me fillimin e lehtësimit të masave kufizuese. Sipas tyre, shifrat janë rritur gjithashtu pas nisjes protestave lidhur me vdekjen e George Floyd. Protestuesit në mbar botën marshuan kundër racizmit dhe brutalitetit policor ganti 2 javë pasi afrikano-amerikani George Floyd vdiq në duart e policisë Minneapolisit të Minnesotës. Protestat vazhdojnë ndërsa janë planifikuar shërbesa përkujtimore për George Floydin në Karolinën e Veriut dhe funerali i tij në Texas. Washingtoni priti disa nga protestat më të mëdha kundër racizmit në vend, që u mbikëqyrën nga forcat federale dhe të zbatimit të ligjit, të ndihmuara nga trupat e gardës kombëtare, të sjellë për të shuar dhunën dhe trazirat. Ajo që pam gjatë javës kaluar ishte me të vërtet një qytet jashtë kontrollit, dhe jam i lumtur të them se gjatë ditëve të fundit kemi parë që dhuna ulet. Sekretari në detyrë i Departamentit të Sigurisë Kombëtare, Chad Wolf, ja atribon uljen e dhunës pranisë së shtuar të sigurisë në rrugët e qytetit. Ne do të vazhdojmë të monitorojmë situatën dhe të ulim numrin e trupave që kemi në DC pasi dhuna të zvoglohet. Të dielën presidenti Trump tha se urdhëroi tërheqjen e trupave të gardës kombëtare në DC pasi dhuna u kthye në protesta kryesisht paqësore ditët e fundit. Por roli i trupave amerikane gjatë razirave është bërë një çështje shumë e debatueshme. Generali në pension dhe i shefi i shtatmadhërisë amerikane Martin Dempsey ishte një nga disa drejtuesit e lartë ushtarak që foli kundër dëshirës së presidentit Trump për të shtuar praninë e trupave ushtarake amerikane në rrugët e qyteteve amerikane. Duke patur parasysh gjendjen e trazirave dhe rrezikun e vendosjes së ushtrisë në një pozicion ku marrëdhënia me publikun amerikan do të ndikojë negativisht, mendova që duhet thosha diçka. Kryetarja e Bashkisë së Washington DC i dërgoi një letër presidentit Trump ku i kërkonte heqjen e forcave shtesë të zbatimit të ligjit dhe trupave të gardës kombëtare nga Washington DC. Ajo beson se taktikat e përdorura nga forcat e sigurisë kundër protestuesve pranë Shtëpisë së Bardhë para se presidenti Trump të vizitonte një kishë aty pranë javën e kaluar, kontribuan në tubime më të mëdha të protestës.
Ajo që panamerikanët ishin forcat e policisë federale që hodhën gaz lotësiellës mbi protestuesit paqësor dhe mënyra si ata u përgjigjen e bëri të qartë për presidentin se amerikanët do të ushtronin të drejtat e tyre të amendamentit të parë dhe do ta bënin atë në mënyrë paqësore. Ajo që bërin në të vërtet, siç e pam ditët e fundit, ishte se më shumë njerëz dolën për protestuar paqësisht. Ndërsa turma të mëdha u mblodhën për protesta në shumë qytete amerikane, njerëz nga i gjithë vendi shkuan në Karolinën e Veriut për të marrë pjesë në shërbimet përkujtimore pranë qytetit të lindjes së George Floydit. Sa po shkuam në shërbes, ndjeva valën e emocioneve, doja të qaja. Dhe më pas, duke kaluar pranë dhe duke e parë të shtrirë atje, para se gjithashtu ju luta Zotit ta bekoj shpirtin e tij për të qenë në paqe, sepse ai nuk pati paqe në momentet e fundit në këtë tokë. Familja dhe miqtë e Floydit tani përgatiten të thonë lamtomirën e tyre të fundit gjatë shërbimeve mortore të planifikuara më vonë këtë javë në Houston të Teksasit. Pas vdekjes së George Floydit, disa oficerë në të gjithë vendin janë gjyrmëzuar në solidaritet me protestuesit që dënuan racizmin. Zëri Amerikës u takua me sherifin dhe organizatorët e protestave në qarkun Prince Williams të Virginias, ku veprimi simbolik i uljes në gjunjë mund të sjellë ndryshimet përhershme. Ne nuk patëm shumë kohë për ta biseduar ose për të menduar. Ata donin që ne të gjunjëzoheshim dhe të luteshim me ta. Pse jo? Pse të mos tregojmë se jemi të interesuar për atë që i shqetëson? Trajtimi i George Floydit në duart e policisë së Minneapolisit është i vështirë për të parë. Kur shpërtheu protesta pas vdekjes së tij, pamjet e oficerëve duke ulur në gjunjë ndihmuan në qetësimin e një kombi të tronditur. Në Manassas, Virginia, oficerët e policisë u gjunjëzuan vetëm një ditë pasi demonstrata në 30 maj u bë e dhunshme. Sherifi Glenn Hill dhe zëvendësat e tij vepruan kështu kur protestuesit paqësor u tubuan në sallën e gjykatës së qarkut Prince William. Ajo që ndodhi në Minnesota sigurisht për mua ishte një tragjedi. Nuk duaj që dikush në profesionin tim të bëjë diçka të tillë, sepse kjo reflekton te të gjithë ne. Një nga gjërat që duhet të bëjmë është të kujdesemi për njëri tjetrin. Nëse shihni një tjetër nga oficerët tuaj, një nga miqtë tuaj që po bën diçka, ndalojeni. Puna jonë si oficerët e zbatimit të ligjit nuk është të përshkallëzojmë një situatë. Ne u betuam për të shërbyer dhe mbrojtur, dhe për t'i shërbyer dhe mbrojtur të gjithë. Disa thonë se rasti Floyd tregon dështimin në trajnimin e oficerëve për të ndalur praktikat raciste, por rreshtere Angel Tyson, e cila gjithashtu u ul në gjunjë, thotë se ka më shumë për të mësuar. Unë mund të identifikoj fushat ku mund të rrisim ndërgjegjësimin kulturor, ku mund të orientojmë disa nga trajnimet tona. Mund të mos kem prejardhjen tuaj, por jam e gatshme t'ju dëgjoj, jam e gatshme të mbaj një mendje të hapur. Jam e gatshme t'ju mbështes, ndërsa ushtroni të drejtat tuaja. Por përpjekjet për të krijuar besim mes policisë dhe njerëzve me ngjyrë nuk kanë dhënë fryt, thonë protestuesit. Gjunjëzimi është një gjest i bukur, por ata duan drejtësi. Sasia e përvojave në komunitetin tonë për sa i përket diskriminimit racor në radhët e zyrtarëve të zbatimit të ligjit është e shumtë. Kemi njerëz që ndalohen vazhdimisht, vetëm sepse duken të dyshimt. Nuk ka asnjë arsye ligjore për t'i ndalur. Edhe atëherë kur ndalohen, u gjen një arsye për t'ju vënë një gjob ose për t'i futur në burg. Protestat dhe pandemia nuk shkojnë mirë së bashku, sidoqoftë këta aktivistë thonë se janë të gatshëm të rrezikojnë shëndetin e tyre në mënyrë që vdekja e Floydit të mos jetë e kotë. Diçka duhet të ndryshojë, dikush duhet ta bëjë atë ndryshim, dhe nëse kjo do të thotë se duhet të sëmurem, do të sëmurem, do të shkoj në spital, do të kurohem dhe do të jem sërish këtu. Nuk ka asgjë më shumë që mund të bëj për këtë. Në fund të ditës, unë thjesht po përpiqem të sjell paqen, njerëzit duan paqe. Në qarkun Prince William po dëgjohen lutjet e tyre. Bordi i qarkut po krijon një komision të ri për diversitetin kulturor, për të ekzaminuar marrëdhëniet racore. Dhe sherifi Hill synon kontaktet me komunitetin dhe ndërmarrjen e veprimeve për të pasuar gjestet e mira. Një nga gjërat që duhet të bëjmë, jo vetëm me të rinjt, por me të gjithë ata me të cilët merremi, ne duhet t'u tregojmë atyre dinjitet dhe respekt. Ndoshta duhet të kontaktojmë me komunitetin tonë
dhe të njoftojmë ata se ne i mbrojmë, shërbejmë dhe kujdesemi edhe për ta. Yes, we protect and serve, but we also care about you too. Vrasja afrikano-amerikane George Floyd nga një oficer i bardh i ka sjellë përsëri marrëdhënie tradhcore në Shtetet e Bashkuara në qendër të vëmendjes. Për zëvendës redaktoren e agjencisë Associated Press, Amanda Barrett, mbulimi i kësaj ngjarje si gazetare afrikano-amerikane do të thotë që të shpjegojë edhe një herë përvojën e popullatës me ngjyrë për pjesën tjetër të Amerikës. Kjo situatë ka nxjerrë në pabarazin për këtë komunitet që po përballet jo vetëm me koronavirusin, por edhe racizmin. Protestues të zemruar nga vdekja e afrikano-amerikanit George Floyd. Ata duan drejtësi jo vetëm për të, por edhe viktima të tjera të forcës së tepruar të policisë. Floyd vdiq kur një polic vuri gjurin në qafën e tij, duke i zënë frymën. Incidenti u shpalos në postimet në Twitter, ku Amanda Barrett po e ndiqte ndërsa ashtu si shumë nga kolegët e tjerë po punonte nga shtëpia për shkak të pandemisë së koronavirusit. Ajo menjëherë ju fut punës, ajo i la ndjenjat e saj personale mënjan. I watched it and I was horrified. Pash videon dhe u tmerrova, u trishtova dhe diçka më këput për brenda, por e dija që duhet i lija këto ndjenja mënjan për të bërë punën e gazetares. Kështu menjëherë u lidha me kolegët e mi që mbulojnë atë zonë, për të siguruar që e kishim parë, që të kishim lajmin dhe si mund ta zgjeronim mbulimin e ngjarjes. E dija rëndësinë e saj, por zemrën e kisha cop sa herë që e rishihja. Barrett thotë se ky rast është shumë i ngjashëm me atë të një afrikano-amerikani tjetër që vdiq në vitin 2014, Eric Garner. There are so many echoes of Eric Garner. Duke filluar nga fakti që George Floyd tha nuk marr dot frym, të njëjtat fjalë që tha Eric Garner para se të vdiste. Po ashtu mund të shohim tek protestat. Edhe për rastin e Garnerit, shumë njerëz dolën në rrugë dhe sot shohim se si njerëzit po dalin për të shprehur indignatën, për të shprehur ndjenjat e tyre që gjërat duhet të ndryshojnë. Garner vdiq pasi një polic e zuri nga fyti. Polici më pas u pushua nga puna. Policia kishte dyshuar se Garner shiste cigare në rrugët e Staten Island. Afrikano-amerikanët shihen si të rrezikshëm nga të bardhët, siç ishte rasti i vrojtuesit të zogjve, Christian Cooper. Sir, I'm asking you to stop recording me. Please don't come close to me. Please take your phone off. Please don't come close to And me. I'm taking pictures going to the... Me kamerën e telefonit, ai filmoi një grua të bardhë, Amy Cooper, e cila po telefononte policin për të raportuar se po kërcënohej nga një burr afrikano-amerikan. That was a very scary episode on a couple of levels. Ishte diçka shumë e frikshme për disa arsye. Së pare sepse përçonte sinjalin se ajo mendonte se mund të përdorte policin sipas dëshirës për të kërcënuar një afrikano-amerikan. Dhe së dyti, duke pasur parasysh se çfarë ndodh vazhdimisht në këtë vend, siguria e tij nuk ishte garantuar nëse policia vinte. Po ashtu, është një shembull se ne nuk jemi të mirëpritur në ambiente kryesisht të bardhëve. Ai duhet ishte i lirë të vrojtonte zogjt, por në këtë rast nuk ishte. Christian Cooper tha se u ndjej vënë në shënjestër dhe Barrett thotë se kjo nuk është e pazakontë. Tell you that things have happened to them. Po të flasësh me afrikano-amerikanët, do të tregojnë se si u kanë ndodhur gjëra vetëm nga ngjyra e tyre. Mund të hyjnë në një dyqan si gjithkush tjetër dhe i ndjekin. Ka nga ata që kalojnë nga ana tjetër e rrugës kur i shohin. Ka mjaft veprime të vogla ofenduese kundër tyre. Ahmaud Arbery, një afrikano-amerikan që kishte dalë për vrap në Georgia, u vra nga babe birë që e ndoqën në lagjen e tij në shkurt. Akuzat ndaj tyre nuk u ngritën deri kur videoja u përhap pas 2 muajsh. I think if you look at the cases Kur sheh rastet e Christian Cooperit, Ahmaud Arberyt dhe George Floydit, e kupton që ka një prirje për dhunë policore dhe llojesh të tjera dhune kundër afrikano-amerikanëve. Nuk është e pazakontë. Dhe kjo u ka hapur syt shumë njerëzve në gjithë vendin dhe në botë, siç duket nga protestat. Kjo epidemi e racizmit po shpaloset duke pasur si sfond epideminë e COVID-19-s. Padrejtësitë e rrënjosura i ekspozojnë afrikano-amerikanët më shumë ndaj koronavirusit. Black and brown people have been Njerëzit me ngjyrë janë prekur në mënyrë jo proporcionale, janë sëmurur dhe kanë vdekur në një numër të madh, pjesërisht për shkak të pabarazive sistematike në sistemin shëndetësor. Duke qenë gazetare, Barrett nuk mund të marrë pjesë në protesta, pasi kjo do të komprometonte pa anësinë e saj gazetareske.
por ajo thot se është lodhur duke rrëfyer të njëjtën histori pa pushim dhe duke shpjeguar se çdo të thot të jesh afrikano-amerikan në Shtetet e Bashkuara. As an African-American journalist, I'm very bothered by the fact that Më bezdis fakti që si gazetare afrikano-amerikane duhet i shpjegoj gjithmonë përvojën tonë pjesës tjetër të Amerikës. Duhet të shpjegoj se si ne frenojmë veten, rreziqet me të cilat përballemi nga policia dhe të tjerë. Dhe sa herë që dikush vritet, duhet të shpjegoj, duhet të rrëfej dhe një herë se çdo të thotë jetosh kështu. Dhe është shumë shkurajuese, sepse nuk janë këto historitë që unë dua të tregoj. Dua të tregoj histori të reja për audienca që nuk i kemi zbuluar ende. Dua të shpjegoj koncepte të reja për njerëzit. E megjithatë, na duhet i rikthehemi rreziqeve me të cilat përballen afrikano-amerikanët. Beret është e vendosur të vazhdojë të rrëfejë historitë e atyre zërat e të cilëve nuk dëgjohen dhe për të vënë para përgjegjësisë ata që janë në pushtet. Në Shqipëri, numri i personave të prekur nga COVID-19, të cilët janë shtruar në spital po rritet paralelisht me kuotat relativisht të larta të rasteve të reja. Sipas të dhënave të përditësuara nga Ministria e Shëndetësisë, në spitalin infektiv ndodhen 34 të shtruar, nga të cilët 2 rezultojnë të jenë të intubuar dhe 4 të tjerë po ashtu në gjendje të rëndë. Heqja e masave shtrënguese solli një rritje të numrit të prekurve. Edhe në 24 orë të fundit, nga 102 testime janë konfirmuar 17 raste të reja. 8 prej tyre janë regjistruar në Tiranë, ndërsa 6 në Shkodër dhe 3 në Kamës. Së bashku me Kruja, në javët e fundit, këto 4 qytete janë zonat ku është verifikuar pjesat dërmuese të prekurve të ri. Ndërsa një pjesë janë kontaktet personave të infektuar me të parët, të tjerat janë raste të reja, për të cilat po zhvillohen hetime epidemiologjike. Që nga nisja e epidemisë në Shqipëri, numri i rasteve ka arritur në 1263 persona të prekur dhe 34 viktima. Aktualisht janë 284 raste aktive, ku pjesa dërmuese gati 66% është në kryeqytet. Në Kosovë, autoritetet thanë se mund të rivendosen masat kufizuese, ndërsa vazhdon shtimi i numrit të prekurve me COVID-19. Prej 1 qershorit, kur nisi lehtësimi i masave kufizuese, janë regjistruar 151 raste të reja me koronavirus, nga të cilët vetëm të dielen 40 syresh. Infektimet e fundit e çojnë në 1234 numrin e përgjithshëm të prekurve, nga të cilët 31 kanë humbur jetën, ndërsa 890 janë shëruar. Nga Prishtina njofton korespondent ynë, Leonat Sheu. Autoritetet në Kosovë paralajmëruan sot mundësinë e rivendosjes së masave kufizuese për shkak të shtimit të numrit të infektuarve me COVID-19. Që nga 1 qershori, kur hyri në fuqi një periudhë re e lehtësimit të kufizimeve, janë regjistruar 151 persona të infektuar me koronavirus, nga të cilët 40 u konfirmuan vetëm të dielën. Drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik Naser Ramadani tha sot se mos respektimi i masave mbrojtëse të përcaktuara nga ky institut mund të çojë në rivendosje të kufizimeve. Nëse e shohim se këta qytetarë nuk janë vetëdijsuar dhe nuk e ruajnë shëndetin dhe kërcënojnë gjendjen, sikur që është tashmë rritja e rasteve ditëve të fundit, ne duhet të rikthejmë masat, t'i kthejmë qytetarët në shkollë të vetëdijsimit edhe një herë për t'i ushtruar se si duhet t'i mbajnë rekomandimet. Nëse i përmbajnë këtyre rekomandimeve, kanë me qenë të lirë të lëvizin kado, po duke ruajtur shëndetin dhe duke zbatuar rekomandimet dhe patjetër duke bartur maska sepse virusi është akoma këtu. Zoti Ramadani tha se qytetarët duhet të mësohen me normalitetin e ri të kushzuar nga koronavirusi. Kjo sjellje ndryshe nuk është e pamundur. Është e mundur nëse mbajmë distancë, nëse i lajmë duart për herë dhe nëse vejmë maska. Pa këto do të na rikthejnë gjendjen, po jo vetëm nuk është problemi i rikthimit gjendjes çfarë do të qoftë ajo. Problemi është se ky rikthim i gjendjes shkakton viktima. Ne do të kemi viktimat pafajshme për shkak pakujdesit qytetarëve. Autoritetet në Kosovë konfirmuan mbrëm edhe 40 raste të reja të prekurve me koronavirus, të njëjtën ditë kur qeveria miratoi lehtësimin e disa masave kufizuese, sipas të cilave nga e hëna qytetarët që hyjnë në Kosovë përmes kufive toksor nuk do të detyrohen që të vetë izolohen për 7 ditë, por do të nënshtruhen kontrolleve mjekësore. Nga 1 qershori në Kosovë janë hequr masat kufizuese për një varg veprimtarish përfshirë baret e restoranet, ndërsa nga sot ndërkaq është hequr edhe orari i kufizimit të lëvizjes së qytetarëve. Edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se rreziku nga pandemia ende nuk ka kaluar, ndërsa bëri thirrje për kujdes pasi që sipas tij kjo situatë mund të rrezikojë çdo gjë që është arritur deri më sot.
Nëse do të ketë përkesim të gjendjes, atëherë institucionet e shtetit e Kosovës do të detyrohen të kthejnë masat për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Kjo pastaj do të prek rënd rimëkëmbjen e ekonomisë dhe do të dëmtojë jo vetëm shëndetin ton, por edhe ekonominë ton. Prandaj, ju bëj thirrje të gjithë qytetarët e Kosovës që të vazhdojnë të respektojnë në përpikëri rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë. Ai tha se çështja e shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme, një gjë të cilën e kishte kërkuar në muajin mars kur janë paraqitur rastet e para me koronavirus, është tashmë çështje mbyllur dhe bëri thirrje që institucionet e vendit të bashkëndojnë veprimet në parandalimin e përhapjes së virusit. Unë kur nuk kam pasur ndonjë pretendim entuziast sa për këtë asoj gjendje. Unë kam pasur vetëm synim për të implementuar dhe vullnetin gjithë spektrit politik, por pas se gjithashtu shëndetin e qytetarëve të vendit. Ideja ka qenë që tëra e rrethon të jetë në interes të shëndetit, të kemi sa më pak viktime dhe sa më pak të infektuar nga COVID-19. Sot mesazhi im është ky. Le të dëgjojnë çdo qytetar rekomandimet e Këshillit Kombëtar të Institutit Kombëtar. Ajo është jetike, nuk kemi nevojë për rrethon as të jashtëzakonshme. Kërkesa për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme çoi edhe në krijimin e rrethanave për rrëzimin e qeverisë së Kosovës të udhëhequr nga ish-kryeministri Albin Kurti për shkak të shkarkimit të ministrit të brendshëm nga radhët e Lidhjes Demokratike. Kjo e fundit me mocion mosbesimi rrëzoi më 25 mars qeverinë e koalicionit që ishte lëkundur për shkak të mospajtimeve rreth tarifave ndaj mallrave serbe, ndërsa tashmë ka krijuar një qeveri të re me partnerë të tjerë të koalicionit. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Për Naiska Chong Martinez, diplomimi si ndihmës mjeke nga Universiteti Yale është si të kesh arritur majën e Everestit. Nuk është thjesht fakti që merr një diplom, por triumfi pas një rruge gjatë të vështirë. Historia e saj nuk i ngjan përvojës përgjithshme të bashkëmoshatarëve të saj. Në materialin në vazhdim mësojmë mbi peripecitë dhe pengesat që janë dashur të kapërcejnë për të arritur këtë ditë. Naiska Chong Martinez thotë se ende nuk e beson që arriti të futet në fakultetin e mjekësisë në Yale. Mendoj se për mua ishte disi ndryshe kur fillova studimet për ndihmës mjeke. Shumë nga studentët tjerë kishin dyshime për rezultatin. Më vjen mirë që ja dola me sukses. Ato që kishte ndeshur në jetë ishin shumë më të vështira se studimet për Naiskën, e cila në moshën 16 vjeçare u bën nën. Me një të kaluar të vështirë dhe një fëmijë nën përkujdesje, shoqet morën rolin mbështetës të familjes. Për dikë që nuk ka mbështetjen e atyre që e sollën në jetë, të njerëzve që duhet ta mbështesin gjatë gjithë kohës, të tjerët në vend të saj do të ishin dorëzuar. Në moshën 17 vjeçare, nën me fëmijë të vogël, Naiska bëri provimet e pranimit dhe u regjistrua në kolegjin e komunës. Por gjërat u vështirësuan kur nëna e saj u vendos në Porto Rico. Naiska me vajzën nuk kishin ku të rrinin. Fillimisht ajo jetoi në shtëpinë e shoqeve, pastaj në një hotel të lirë. Kushtonte shumë, u detyrova të jetoj në makinë bashkë me vajzën. Ajo kishte 3 punë, kujdesej për vajzën me ndihmën e shoqeve dhe mbante gjallë ëndrrën për të mbaruar studimet. Mu deshën 5 vjet të marr diplomën si teknike për radiografi, që zakonisht merr 2 ose 3 vjet. Isha shumë e gëzuar, por doja më shumë. Ndërkohë që bënte 3 punë, ajo rifilloi studimet fillimisht online, më pas në klasë. Shoqet i kishte krah. Shkonte në shkollë dhe punonte. Kur mami nuk gjente njeri që të paguante për të më mbajtur, për mua kujdeseshin prindrit e Marias. Gjatë verës punonte nga ora 11 e natës në 7 të mëngjesit në një punë, pastaj fillonte punën tjetër në mëngjes. Nuk mendoj se shoqet e kuptonin sa mirënjohëse ishte mami. Ata e ndihmuan më shumë se ç'e mendojnë. Në 2016 Naiska mori diplomën me nota të shkëlqyera dhe u përgatit për fakultetin e mjekësisë. Pastaj ndodhi mrekullia, s'kam si ta them ndryshe. U pranova në Universitetin Yale, në atë program ku më parë nuk më kishin pranuar. Programi për ndihmës mjeke në Universitetin Yale, që zgjat 2 vjet e gjysmë, ishte në New Haven në Connecticut. Kjo nënkuptonte që Naiska nuk do të jetonte pranë shoqeve. Kishim jetuar në Massachusetts gjithë kohën, por nuk kesit mos shkosh kur të pranon Universiteti Yale.
Bursa që mori kërkonte që pas diplomimit Naiska të shërbente për 2 vjet e gjysmë në një klinikë publike në komunitet. Gjithmonë kam dashur të punoj në kujdesin primar, në komunitete më në nevojë. Doja të specializohesha në këtë aspekt. I pranova menjëherë kushtet e bursës, pasi në fakt atë doja të bëja. Në Yale, Naiska që ishte rritur duke folur spanjisht në shtëpi, filloi aktivizmin për komunitetin hispanik dhe grupe të tjera në nevojë. Gjatë diplomimit në dhjetor, ai u nderua për rolin udhëheqës që kishte treguar. Mendoj se aftësia që ka Naiska për të përballuar sfidat në nivelin personal e ka bërë shumë të zonjën dhe të aftë të kuptojë vështirësitë e të tjerëve. Pandemia ka sjellë vështirësi të tjera në klinikën ku punon Naiska. Vështirësitë kanë vënë në sprov këtë diplomante të re që të përshtas njohuritë nga shkolla në realitetin e klinikës. She goes above and beyond. Ajo e tejkalon atë që i kërkohet. Në këtë kohë kjo na duhet nga personeli mjekësor, sepse tani të gjithë ne po mësojmë të reagojmë në një situatë që na ka gjetur të papërgatitur. Naiska thotë se është gati për sfida të reja, tani që më në fund ka marrë diplomën e ëndërruar. I just felt this huge. Ndihem shumë e çliruar. Nuk e kisha kuptuar që isha kaq në tension. Më duket sikur po marr frym përsëri. And I didn't realize I had been holding my breath for so long. Pandemia e koronavirusit në Shtetet e Bashkuara mund të prekë rënd personat me aftësi të kufizuara. Diskriminimi në spitale mund të rritet dhe këta individ mund të mos përzgjidhen për të vendosur në respirator në rast se infektohen me koronavirus. Matthew Foster është 37 vjeç dhe jeton në shtetin amerikan Alabama, që nga fillimi i pandemisë familja e tij ka frikë për jetën e tij, sepse Matthew vuan nga sindroma Down. Deri vonë në planin pandemik të Alabamos shkruaj se në rast të një situate kur nuk ka respirator të mjaftueshëm, do të anashkalojnë njerëzit me prapambetje të rëndë mendore, demenca ose dëmtime traumatike të trurit, dhe se mund të konsideroheshin si kandidat të dobët për një respirator. Ju keni të drejtën të jetoni, thot Matthew. Ideja se një ekip mjekësor mund të thotë që ai nuk e meriton një respirator, thjesht për shkak të paaftësisë së tij intelektuale, është kaq tronditëse dhe fyese. Është tronditëse që në vitin 2020 hartuesit e politikave kanë këtë qëndrim për njerëzit me aftësi të kufizuara intelektuale. Është e tmerrshme. Pasi aktivistët protestuan, Alabama hoqi dorë nga kjo politikë dhe hartoi një udhëzues të ri. Sidoqoftë, një analizë e Qendrës për Integritetin Publik tregoi se pothuajse çdo shtet amerikan nuk ka një politikë të qartë në rast të mungesës së respiratorëve. Ka pasur thirrje ndër vite për të patur të paktën më shumë udhëzime federale për këtë. Pyes veten nëse shtetet do të mendojnë se do të ishte ushtrimi tepruar i autoritetit të qeverisë federale nëse ajo dikton se si duhet ishin gjërat. Por duket se mund të jenë duke u bërë disa përpjekje për të ndihmuar të paktën shtetet të hartojnë politika të mira dhe të kenë ekspertizën e nevojshme. Disa mjekë dhe ekspertë të shëndetësisë thonë se të gjitha shtetet kanë nevojë për këto lloje politikash, sepse pandemia do të vazhdojë dhe një valë e re infeksioneve mund të rikthehet. Dhe pa politika të qarta, marrja e vendimit se kush do të jetojë dhe se kush do të vdes, mund të jetë konfuzues për mjekët dhe punonjësit e sistemit të kujdesit shëndetësor. Zëri i Amerikës kontaktoi Departamentin e Shëndetësisë dhe Shërbimeve Njerëzore për të komentuar në lidhje me raportin e Qendrës për Integritet Publik. Departamenti theksoi se personat me aftësi të kufizuara janë njësoj si të tjerët, se mjekët duhet të jenë objektiv në vendimet e tyre dhe se kjo është arsyeja pse ata do të punojnë për të garantuar politika shëndetësore që nuk diskriminojnë. Këtu e kemi përfunduar ditarin, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.